tash e gjeta shokun tim betim të tovën, si që njifë një krejt, shoku im, I cili është pjesë e Folshqipshow. Tash që kemi fillu jetë reale, pra na e kam dalë me betimin, kjo është jetë reale. Mos e shikoni këtë intervistë, me gabime, pa gabime do nxjerrim. Kur quajmë jetë reale, kjo është jeta jonë si që bëjmë. Edhe do vim sot në fakt ndodhemi në kanton të Zyriut, e do shkojmë t'ja bëjmë një überraschung. Ose që ajtojnë ndryshe... Surpriz, një surpriz dhe ta për. Një surpriz. Një surpriz dhe bëjmë një surpriz. Ha, ha, gjë po është ta e marë. Do bëjmë një surpriz të kë Toska Beauty Flair. Toska Beauty Flair është një make-up artiste e cila, kur e kemi parë herën e parë, betim kemi mëndu që është zviceranë, se stilin e ka si zviceranë. Stilin e ka ashtu. Edhe sot është pjesë e Folshqipshow, është make-up artistja e misionit tonë. Thash Toska, një ditë do vim te salloni jot, do pimi kafe, jetë reale. Çashtu qysh të nxam, çashtu qysh të jesh të punu, çashtu qysh të jesh fshi pa fshi, do vim te salloni jot, ta bëjmë surprizën. Kështu që bashkë me betimin këtë jetë reale, vendosëm sot shkojmë te Toska Beauty Flair, ta vizitojmë. Ja shikoj pak të lutem Toni Production, shikoj ku është tabela saj, ktheu pa andej, ktheu andej, ja shikoj ku është tabela. Edhe po futemi brenda këtu. Ja ku ka tabelën, make-up, kozmetik, manikyr, pedikyr. Kreti bën këtë Toska. Toska! Halo, halo. Halo. Oh, nein, nein. Was nein, Tosk? Ich habe gesagt, immer 100 Mal habe gesagt, ich will machen eine Surprise mit Frau Toska, oder? Wow, was für Schiff ist überrascht. Toske, Shqiptare kjo? Jo. Jo, Zvicrane, mirë. Na I kërko falje në qovë se flasin pak Shqipne. Po je ku syzet unë? Qëllë t'i kungë... Qëllë t'i kungë, me dy që I binë total shate, vajsh? Onë dhe këmë të redhe nërë Albanish me të Toska. Tosk, Tosk, puna mbarë. E këmë spjeguë së kushi rrugës. Kemi thonë, na duhet në fakt për arsyet mikrofonit, na duhet që të kemi një distancë më të afërt, se kemi këtë në mest, por ju kam thonë shikuzve që në fillim nuk je dukë si shqiptare, je dukë si zvicerane për neve, e tashi këna dash marrë me ta bëjë surpriz një të reale, bashkë me betim të tovën. Tash dëna kafe, dëna raki, dëna pizza me hangër, dëna me kalu mirë, sa të rrimë. A u bo? Ska problem, thot Toska. Vazhdojmë shikoj pak Toskën se si e bën punën këtu. Herë pastaj do flasim dy fjalë me Toskën. Ish gati, më thuaj se duhet të bëj dy pyetje. A je gati apo jo? Po, Altin, çe. E kryva tash kjo I vëm këtu në furr, edhe unë marr 2 minuta për ty. Merr 2 minuta dhe hajde me mua dalim për jashtë, të lutem. Hajde dalim bashkë me Toskën. Unë e po I vendosi syza Tosk, mos vin keq. Toska Beauty Flair, çfarë do të thonë ky emër Tosk se 500 herë jam ngatruar në Folshqipshow me ta thonë këtë emër. Flair është shambull krejt, nuk është vish make-up, nuk është vish kozmetik, krejt gjanët bëhen tone, shambull. Kjo është edhe për femna, edhe për majshkuj. Mujnë shambull me shkujt edhe mbi, sikur femna, shambull me kush ka shumë kime, o që shithojnë shpinë, me laser ose me vax, po depilim, edhe për femna, për majshkuj edhe kozmetika, pastrim fëtyre, krejt gjanët, për make-up artisti din. Ndështë edhe shumë tjerë si Dina, më punoj make-up artist për ty, edhe më doko të edhe ty e këposit. Mirë punoj, apo? Absolutisht punon shumë mirë, pra ne që punon mirë jenë Folshqipshow. Përgjë, kur ta shifë një Altinin, sa të bukur, dinë si make-up e ka bo Toska. Tosku në pëheqë edhe unë jaknën, sepse pak në zetë që ka jashtë. Po, Altin. E hoqa jaknën me Toska një nasit e shpia jonë, sepse e në I familje tash në Folshqipshow. Shdo pjestar I Folshqipshow të është si në familjen e ti. E kështu që rrim ne pa komplekse. E kemi bo këtë surpriz, kjo është jetë reale, ne bëjmë jetën ashtu si e shikoni ta që në kamera. Tos, nuk kena përgatit diqka, s'kena bo diqka ekstra. Jo, edhe për thëmë për që ta, më kena bit halo zemrë është të mreja disa shpejt. Shqyrë që po të rejfë, se kur së rejfë është problem. Shumë falim derit, Altin, shumë falim derit, edhe bitimit shumë falim derit, edhe tonit,
ama ty ma shumë edhe bitimit, se tonin se e njofë shumë pak. Toni Production është shumë djali mirë, du të me falendru ma shumë se neve, se me dasht kë në kamerat në zjerë keqë. Ok, Toni, qëtëm qysh dush, ama altini edhe bitimi e kam venin e vetë. Për shumë më shumë. Falem derit shumë, Toska, për konsideratën. Atë këna lovë Toskë në Folshqipshow, apo të mundojmë, apo he keqë të na, apo mërzitesh të na, apo të kalon koha të na? Jo, altin, deshni me ditë që to një dy, kërë kam pushimim, këni më gu shumë. Pani me? Po, vallahi. Pasha zotin, edhe nuk i ditë ashtë kërë të krytë emisioni, tanë verën, u kësha pas qef ku qeni jo e marrë dhe dhona, më si di edhe ku jeni, si kësha pas qef tanë kohën, tanë verën më kanë, se po më kanë shtunja, po më kanë shumë. Falim dhe jetë për të jevish, pasha zotin, ndesh me na hongë, me na vonë daja gruja, e me na rehë, me na morë dreqi, hajde e ka të shkojmë na verë, se dhe këshu isha ka me na ndovë. Po pëse na i marrë me ti mere dhe grujen me vete. Një make-up artist do të gjithmonë me vetë, si dijet jetë zë e bëjë një show. Ti po mendon për me, ka shkojmë na me nabo grimin, po thuti. Ja, sigurisht më do këtë gjithmonë të bukur. Aha, okej, atëherë, tjetër gjosh kjo, gruja e betimit edhe altinit, mos e keq kuptoni, tha ka shkojmë na me nabo veç grimin. Sigurisht edhe gratë e juve, kom qef në mi njoftu si di, ti më grujnë tane, njof e këm po më fatë është bukuroshe, kësha pas qef njerë, edhe ato me po halomat bukur, altin. Toska, kur është kjo adresë, kur është kjo vend? Veni është Gerozvil, Limatal Shtrase 48, Gerozvil, sigur se është afër Cyri një 10 km, 10 km kemi Cyri në këtu lakë, është shumë veni mirë, mas shumë të këtu kam, do shumë pak shqiptarë, kësha pas qefë, së ndëri tash klientele e më është mas shumë të Zviceran, e kësha pas qefë me mardë edhe ta ma njerëzit shka folin, shqip, pol shqip. Bravo, desha me pyte të tose, pëse edhe mështërit brënda i patë të huaj Zviceran. E pëse nuk jenë shqiptare ti? Pëse kam punu vesh me Zviceran, deri sa kam fillu edhe të te, në mision të anin me punu, kum punu vesh me Zviceran, për nime vesh me Zviceran, kor shqiptar, ama tash edhe me një ko, tash përshka o në jo, pse me shku shembl shqiptarët të një Zvicrank ose Zvicrank veç marrë veç të shqiptarët. Për shka nga shqiptarët se një mojmë njani tjetër shembl, ku mundet nuk, së të me thanën tash, një Zvicrank e bom punën ma mirë se shqiptari, se shqiptarkat, du me edhe na pak vetëmi kalzu edhe Zvicrani se hej, edhe na dim punën, jo ma mirë se jo, për nashtë edhe ma mirë se jo. Sa vite i kënë Zvicrë Toskë? 23 vite. 23 vite, ti tani bëjmë me dije, Toska je familjare, ke bashkëshorti jotë është Zviceran, fëmi ke... Po, e kam një vajzë. Një vajzë. Si është jeta, Toska, kalojmë pak prej profesionit, prej punës të kë privatësia. Si është jeta bashkëshortore me një Zviceran? Shumë bukur, altin, po mendoj sikur edhe me shqiptarë, varet qëfar buriki. Varet... Nuk du t'i para gjykojmë nacionalitetet? Jo. Ka mujtë edhe shqiptarë më kanën, ka mujtë kretë njerëzimi. Ama që fati më kanë Zviceran. Bukur shumë. Jeta e mirë me një Zviceran. Shumë bukur. Kjo është dhe arsyja ndoshta që s'ke shumë kontakt me shqiptarë, Toska? Jo, altin. Buri jam, i respektojnë shumë shqiptarët, i donë shumë shqiptarët e Kosovës, i donë Kosovën shumë Shqipirien, e kam pasë edhe në Shqipiri. Mujtë me thanën, u befasua, ka thë shumë, shumë edhe, gjithë mosicit dhe në vjetë është në Kosovë, shqiptarë të donë për një me pa mazë. Ani tash, pejsi punojnë ty, ja ka njësë edhe Folshqip, emisioni me këshirë, thotë, kam pa me njeri, kështu si altini, verso freestyle dhe qyshars me folë të shapu. Edhe me nëzisi për atë me gjëftu altin. Marko, filen dankë, tankë e filmalë për dajnë opinion, në dërë, opinion në hajstës mendimin të ndë. Dini majnung. Filen dankë për dini majnung për mikë, në dërë. Aber, në ekse malë, Marko, du bishë me në gështë e në Folshqipshow, su zamen me të Toska. Ja, zërgane, zërgane. Oke, s'po flasim shumë, Toska, për pjesën
privatësisë, sepse kam shumë dëshirë që t'ju kem në studio bashkë me bashkëshortin tënd, t'ju pyes më tepër për jetën tuaj, se si kalohet jeta në Zvicër, një shqiptare e martuar me zviceran, ose e kundërta një zviceran i martuar me shqiptare. Do i pyesim të dyja, do t'ju kemi një herë tjetër për këtë temë. Tani të flasim për këto pjesë të tjera që punon këtu ti, Toska, i bën gjitha këto depilime, make-up artisti, thojt, të gjitha gjërat. Unë besoj që kemi shumë shikues edhe femra që do të shikojnë këto momente, edhe çysh mundesh me i ble, Tosk, me i bo për veti, gratë, femrat e kësaj krahine, kësaj zone, me qenë pjesë e Toska Beauty Flair. Si muj, po, unë kam qef kështu, është shumë, na mumi me folë, që ka dusha ma, ma s'pari është, ma s'mirti është ma armi, përvu njerë tonë, edhe besoj si së mdrojnë ma. Ata jam 100% e bindur. Ta ne me qenë se ti, mështërit i kje zviceran, qmimet, nuk i kje zviceran veçmimet, besoj, sepse këtu lunë. Jo, Altin, varët, varët që ka standard qmimet janë, darsmat të tash fillojnë. Unë jam make-up artist, shemë të bëhë darsme në Kosovë, unë këmë pasë në klientë, si këmë shku edhe në Madrid për klientin. Me kuferin të më gjithmonë, me kuferin e shkavi edhe në Folshqip. Edhe dalja dhe jashtë venit, shemë të dikush është lak, ama djetë se darsme të cenët që hama tash nuk ka për momentin, se korona. E duhet më ardhen këto për gjana shembol për shka duhet për trup, nuk shkajna për shpia, nuk punoj privat, vetëm do arsme, vetëm nuse, për ndryshe jo, vesht e dyqani. Toskë, të që me qenë si e tajmi joni, keme mësu, keme punu, keme njoftu lejlë njerëzish, unë të falendrej që je pjesë e jona, falendrej shumë, me knarësin më të madhe jenë Folshqipshow, edhe ne jemi të knarëshur si staff me ty, edhe kjo ishte një dëshiri imja me armet vizitu pak, edhe me të thonë që, prej fillimit kam thonë, du me të nëzirë të shqiptarët pak, sepse ti natën me burin zviceran, ditën me mështërit zvicerane, duhet me ndërthur pak me pak shqiptarë. Sigurisht, me gjithë qef. Me gjithë qef. Atëherë, të gjithë shqiptarët e kësaj zone, edhe njërë adresën të lutëm? Limatal, shtrase 48, Gerutzvil. Oke, shqif një edhe në tabel, të lajmëroni, të Toska, të vini, edhe kjo është oficial make-up artistja e Folshqipshow. Toskë, një mesaj për milionat sushauver, du vajsh sa shumë në shikojnë neve, jebe mesaj nga Toska Beauty Flair për gjithë shikusit e Folshqipshow. I kësha përshëndit, Kate, edhe së përdishka me thanë, gjithat mira në tjenë që ashtu qysh janë, në andrat, si cilin e ti provojnë andrat e veta, edhe ja delë si cilin, sigurisht, më mërë mendja. Ta mërmendja, bukurë shumë. Në të shqipo, tos këna ne kafe me pibës, e? Po, sigurisht, me gjithë qafë. Ta shqip, me thonë drejten, na po e mbyllim këtu, po pim ne kafe bashkë me Betimin dhe me Tonin, edhe ndihemi si në shpinë tonë, dhe ne kemi tos kënë si me qenë motër e jona, e kështu që rikëthejemi në studio, sa mi u thonë juve në atën e mirë, e na po pim kafe. Okej? Shkoni pak të altini tjetër atë në studio. Taj tjetëri kapuqa, nej, këtë kapuqin këtej e lem këtu. Se janë dy altina, njërë jështu, tjetëri është në studio që ju pretë. Pa pao!